Zgjerimi Universit. Deri para fillimit të shekullit të 20, i vetmi mendim në të gjithë botën e shkencës ishte se Universi ruan një gjendje konstante dhe ka ekzistuar për herë pa fillim. Por në një kohë, kur shkenca e astronomisë ishte akoma primitive, në Kuranin famëlar thuhet: "Ne, me forcën tonë, e ngritëm qiellin dhe ne e zgjerojmë atë." Fjala qiell, e përmendur në këtë ajet, është përdorur në vende të ndryshme në Kuran me kuptimin e hapësirës dhe universit. Edhe këtu, kjo fjalë është e përdorur me këtë kuptim, që prej momentit të Big Bangut, universi ka filluar të zgjerohet vazhdimisht me shpejtësi të madhe. Shkencëtarët e krahasojnë zgjerimin e universit me sipërfaqen e një tullumbacëje në fryrje e sipër. Gjatë këtij zgjerimi ndodh që çdo objekt qiellor është duke lëvizur vazhdimisht dhe duke u larguar prej çdo gjëje tjetër. Në fillimet e shekullit të 20, fizikanti rus Alexander Friedman dhe kozmologu belg George Lemet llogaritën teorikisht se universi është në lëvizje të vazhdueshme dhe zgjerohet. Përsëri del në pa saktësia e habitshme e ajetit kuranor, i cili përdor një folje të kohës së tashme për të përshkruar vazhdimsinë e këtij zgjerimi. Ky argument është sqaruar në Kuran në një kohë kur askush nuk kishte as ide më të vogël rreth këtyre fakteve.